mirëmëngjes. Mirë se vini në Vila 24 në këndin e gatimit ku sot kam një shef të vërtet të ftuar, është Eri Muhaj. Është mirëmëngjesi. Sa vite ke që merresh me këtë profesion? Shumë vite. Shumë vite. Po shumë vite tashmë dhe ka ardhur momenti domosdoshmë që se ti si do shkoj situata. Vjen një moment kur thua jam shumë i lodhur. Vjen një moment që do thua, ok, prit një sekond, du të gatuj vetëm për shtëpi tani dhe do të ndryshoj domosdoshmë nga ajo situata se më mirë një. Po, po, edhe ti. Hajde të ndrojmë rolet, të ndrojmë rolet. Atëherë sot do të gatuajmë dy receta me Erin. Të dyja receta do t'i përgatisim me produktet nga dyqanet në Ranci, produktet të cilat i gjeni të gjitha në dyqanet në Ranci. Dhe na sqego tani Eri, tani gatuaj vetë, të bëj unë sot pushim të gatuash ti. Okej, sot e marrun situatën me Xhim, sot do bëjmë një sallatë verore. Pa. Sallatë verore me kinoa, me qiqra, me filet opule, kemi marrë kastravecë të freskët, kemi marrë pomodorine të freskëta. Kemi marrë pak qep, mustardh, djath, pak rigon, kripën dhe piperin e kuqë, kripë piper të kuqë dhe të zi piperin, kemi domatet e thata, për të bërë një miksim shumë të mirë të pjesës salatës. Atëherë, të lexojmë përbërësit e salatës verore, që është një salatë fantastike. Ti lexojmë më mirë, edhe ke zërin më të ëmbël për ta utrëzuar. Një gotë kinoa e gatuar, një gotë qishra të gatuara, 5-6 domate qërshi, 5-6 domate të thata, një kastravec, një kastravec të vogël, një qepë vogël, një gjoks pule, një lugë mustardë, pak lëng limoni, piper të kush, piper të zi, vaj ulliri, 50 gram djath i bardh. Dhe duket një salatë, dhe më të sikur salatë fshati, por që e kemi pasuruar me këtë pa tjeti, kemi shtuar blerat me pjesën e qishrave dhe të dhe kinoas. Atëre, fillojmë nga puna? Po, fillojmë nga puna. Procedurat e para janë që do marinojmë pjesën e pulës. Ti më ndihmon më mustardën, unë hedh pak vaj ullini, pak, jo shumë. Okej. Hedhim pak krip të brënda. Dhe lëng limoni. Hedhim pak lëng limoni. Pak piper. Kemi lëngun e limonit robo. Një lugë është mjaftueshëm. Pa, pa, një lugë është super mjaftueshëm. E trazojmë dhe bëjmë një masë homogene. Për të marinuar... Pak vajulliri? Shumë pak. Edhe pak. Edhe pak. Për të marinuar fileton e pulës, gjoksin e pulës. Nërkoj që fileton e pulës i kemi në këtë lejforme. I kemi prerë në copa të vogla, që të kemi mundësi për të digani, ti skuqim shumë shpejt, oke? Tani, vendosim fileton e pulës, mund të i përzim me dorë, mund të i përzim me doreza, nëse jemi në shpi, si pas dëshirë dhe si kemi pjesën e doreza. Në shpi avisat me dorë i përzim. E mira është, neve të nuk kemi shumë kohë, por e mira është, dëmonë, kur pulën e marinojme këtë lojtë forme, e mbulim e i pelikullë, edhe e lëmë 10 minuta, 15 minuta në frigorifer, në temperaturë të freskët. Që të marinojt më mirë. Marinojt më mirë dhe shiet e mustardës si mirë akoma dhe më të mirë. Të apërthiti një shikullës, pa. Vendosim i digan tek... I ta largoj këtë se të bezdis. I ftere. Po... Një të ganë guri me dy vesha, është kujoni edhe... I hedhin pak vajullini. Ndërkohë që pulla marinohet, do të lëmë që të nxefet digani. E kemi po thuaj se gjysëm gati, letë themi, ma jep mua këtë se i hequn. Okej. Ndërkohë që digani nxefet, pullën duhet ta... duhet ta trazojmë shumë mirë me pjesën e salcës që kemi gatuar, shqipës ju bo. Është ka kaluar një homogenizim shumë të mirë. Dhe në këtë rast merë dhe pjesë me vlerave. Si duket. Okej, ja dhe pak. Ja ngrim qik temperaturën. Kur jemi kemi thënë, të një gjithmonë që në televizion e ngrim pak temperaturën, por ju në shpito të agatuani me temperaturën, me satarën. Jo, do të ullim edhe ne temperaturën. Do të ullim edhe ne. Po, tjetër do të ullim edhe ne. Po, mos nuk na bëhet në kohë, apo do bëhet në kohë. Jo, do të ullim edhe ne, pa tjetër. Vetëm sa të nxefet digani, sepse pula është e prerë hollë, kështu që e kemi mundësi. Do të bëhet shumë shpejt. Një e në tjetër që të bëjmë salatën.
të duhet një enë e madhe për të përgatitur salatën? Jo, është një enë normali e vogël që të bëjmë trazimin. Bëjmë trazimin. Të salatës apo okay, të salatës? Ok, hajde, këtu. Ta bëjmë këtu të kjo e madhe që të kemi bollik. Ndërko që e kontrollojmë diganin. Si fillojmë edhe me recetën tjetër? Pa tjetër, po. Pa tjetër. Kemi për të përgatitur receta e dytë që do të bëjmë sot është një... Po dinim çfarë emrit i vinim, ta quanim kek. Është me tërshër, me fruta pylli. Fillimisht kamboronica dhe manafera. Do t'i kalojmë 400 gram fruta pylli, do t'i kalojmë në tigan me pak sheqer muskovad. 4 lukë sheqer muskovad dhe pasi të jetë bërë një salcë, do t'i shtë pasi të jetë tretur, le të themi sheqeri dhe t'jenë gatuar frutat e pyllit, do t'i shtojmë edhe pak një seshte për ta bërë pak më të trash. Po fillojmë një herë me frutat e pyllit, 400 gram fruta pylli, një lug lëng limoni, 4 lug sheqer muskovat, një lug nisështet të cilin do të atresim në pak uj. Atre kastravecin nga krau tjetër, neve presim kubike, mund të aprisni si pas dëshirës në qatë loj format mundshme. Pa. Ndërkoj që këtë soba mos është mësuar me ty edhe duhet i rishafër t'i kësaj? Ajo soba do të thash, ajo soba do pak temperatur të lartë që të nëzefet, sepse janë tiganët e gurit, që pasin grohen, pastaj e ruajnë nëzetsin. Atër, unë shtova frutat, do të shtoj edhe sheqerin, dhe do të bëjmë atë salcën. Po, edhe unë po presë pomodorin të fresta. Lugën, e madhe. Mos të kam dhe një lugën ty më tepër. Jo, nuk më ke dhenë, sepse i kam aty poshtë. Dhe, marë, në faktë e kam të beshuar për të bërë grumin, kështu që do të më duhet të hapë... E mirë arë si pomodorin, i të sot i kemë marë njyra, të zezë, të kuqe, të verdhë, që të kemë mundësi që të kemë një larmishë në rinë gjyrash. Okej. Dhe ndërkoj që unë, filloj që të shtoj pullën. Pa. Të shofim. Ndërko në dyqanet në Ranzi, frutat e pyllit do t'i gjeni në frigorifer, në vasketa, dhe keni boronica, keni thana, manafera, mjedra, fruta pylli mix, mund të merë një qëfar të keni dëshirë. Në da lëmë të gatuhet, e rritë temperaturën. Unë e rritë temperaturën këtu, po kjo është në qështje këshu thotë... E ke të quar hitë, ja, se do vi unë të ndimoj. Oke, shumë mirë. Direkt fillona e dani. Qëjet e nënta, dhe ja. E nëzori, tashën të do afer të ke. Të do afer të ke. Sa të filloj të skuqet dhe do të kemi gati. Ndërko filetën e pulës do t'ja vendosim kur t'a servirim. Po, do t'a vendosim nga sipër. Ndërko që ti ke vendosur ndej nga krau tjetër. Kemi vendosur frutat e pyllit që të gatuen me sheqerin muskovad. Dhe do të shtoj dhe pak lëng limoni. Dhe pasi të zjet, do të shtojmë edhe një seshten bashk me pak ujë, të tretur në pak ujë. Boronicat janë boronica mali, nuk janë të kërëzhuara. 400 gram fruta pylli, një lugë lëng limoni, 4 lugë sheqer muskovad dhe një lugë një seshte të tretur në pak ujë e thamë në fund. Mund të përdorni një seshte mistri, mund të përdorni dhe një seshte në tapiokas, të cilën e kemi siel disa herë dhe e kemi edhe këtu, kemi për shtavolinës. Ta një neve për presim dhe stravecin këtu dhe duhet shpjegojmë dhe për pjesë në anvisave, dhe më që, kur presim, se thonë gjithmonësi e pris një jugu zhë njerë të kash buku, si e pris një kash shpejt edhe gjitha më ratë. Ideja është gjithmonë pjesa e gishtave duhet në bajtë në këtë mënyrë, dhe më që thika, të preki të pjesa e themrës gishtit, jo të pjesa e thorit, sepse po tjetë në këtë loj forme mund të agudasi. Në nga momenti që neve kemi në këtë loj forme, neve mund të bëjmë
sepse nuk pret, nuk i prek gishtat. Po, mund ta bëjmë edhe me shpejtësi, mund ta bëjmë edhe me avash, kështu që e kemi sipas dëshirës. Okej. Okay. Çfarë aromë kanë dhënë mustard, a? Fantastike. Okej, okay. Ndërkohë që pasim unë, edhe unë marr një lugë. Ndërkohë, për të gjitha anvisat, mund të përdorin edhe më shumë mish pule, jo vetëm një filet. Po, se si pas dëshirës, se ajo varet, jo mund të përdorin dhe një pulë gjitha, kupto? Pa. Atëre, presim dhe pak qep. Njeri, do më thuash pak, kush janë recetat tua të preferuara, që i gatuan me shumë qep, apo që i përgatit edhe në shtëpin tënde, më shpesh? Kohët e fundit, kam një 3 vite dhe mën që gjëja më e mirë, gatimet më të mira janë ato të peshkut, po? Sepse jam në një projekt shumë të fuqishëm që merre me pjesën e restoranteve të peshkut, dhe janë produktet e peshkut. Normalisht janë dhe më delikatet. Pa. Normalisht gjithmonë themi ha se peshku është i lehtë, është i lehtë, është i lehtë, por peshku pjesën më të madhe më ne ka tek produkti, duhet të zgjedhësh produktin shumë të mirë, duhet të zgjedhësh cilësinë shumë të mirë e gjithë më. Tani, këtu kemi pjesën e djathit. Djathin mund ta vendosim sipas dëshirës. Mund ta shkërmoqim me dorë brenda. Po, moj mose. Që ta përzim ose ta presim në kuba më të veçën. Edhe ta vendosim sipër, po, domthonë në këtë lloj forme, siç kemi prerë kastravecin, ashtu presim edhe djathin. Kështu që është sipas dëshirës dhe nuk është se na ka, nuk kemi probleme. Atëherë pulën e kthejm her pas here sepse nga pjesa e mustardës nuk duam që të na ngjisi ose të na skuqet shumë, edhe të na marrë atë ngjyrën kur digjet mustarda. Okej, okay, më mirë ne e bëjmë me dorë. Pa. Duket edhe më bukur. Mos u përvish se jam për veç unë. Kemi një brum për pastaj edhe unë e kam zakon që... A, fillohet i më bo gati. Brum. Okej. Okay. Këto do t'i lëmë dhe t'i hajedim salatës nga si pa. Për pa. Pa. Qëfar të duhet? Peceta. Një pecet që të pëshitur. Pa jep mua, t'a bëj gati se... Okej. Okay. Atëherë, të lexojmë edhe një herë përbërësit për sallatën verore me kinoa dhe qishra. Një gotë kinoa e gatuar, një gotë qishra të gatuar, 5-6 domate qeshi, 5-6 domate të thata, një kastravec, një qep e vogël, një gjok spule, një lugë e vogël mustard, pak lëng limoni, piper i kuq, piper i zi, vaj ulliri, 50 gram djath i bardhë. Ndërkohë në tas i kemi vendosur përbërësit që do të gatuajmë sallatën tonë. Kinoa ne kemi zier paraprakisht, kinoa zihet edhe me ujë të bollshëm dhe pastaj mjafton që ta kulloni ose edhe në raportin 1:2 po, si orizi. Qishrat i vendosim që në një natë përpara në ujë, unë i vendos zakonisht edhe pak sodë. Po, që ti shkrije e soda, po, shumë mirë. Po, edhe i zjejmë ditën tjetër, në një tenxhere presioni zjeju, për gjysë ore i kam gati. Po, fiksë. Dhe, këtu kemi shtuar djathin e bardhë, domatet, qepën, kastravecin, po, kemi domaten e thatë dhe po i shtojmë dhe pak kaperi dhe që nuk pa kemi vendosur në recetë, por është një recetë totalisht mesdhetare dhe kaperi i shkon shumë. Patjetër. Dhe nga ana tjetër kemi marinuar mishin e pulës, mbajeni këtë marinim sepse del filet e pulës del fantastike dhe për të shoqëruar dhe pjata të tjera. Po, patjetër. Ka mustard, ka lëng limoni, vaj ulliri, krip, piper të zi, piper të kuq. E shohim pulën, është gatuar mirë nga një ranë dhe edhe pak nga ana tjetër dhe do ta shërbejmë me sallatën tonë në fund. Okay. Nga ana tjetër jemi duke gatuar këtu salcën, jemi pothuajse gati dhe do të shtoj një lugë niseshte, një lugë niseshte me pak ujë. Do të bëhet pak më trash, do ta shikoni kur të rikthehemi sepse ne tani do të vazhdojmë pak me përgatitjet edhe të mbledhim dhe tavolinën, ta pastrojmë. Patjetër. Dhe nga shtëpia jonë do të kalojmë në shtëpinë e Reatis, në Komodita Home, aty ku do të gjeni oferta fantastike për produktet më të mira verore. I mbarum në të. Kur i këthyem, pra, jemi duke diskutuar pak për salatën. Po. Jemi duke përgatitur me Erin një salat me perimet e stinës. Patjetër. Kemi domate qeshi,
Po, kastravec, qep, djathin e bardh, një tip salate fshati, por kaperi, që pa kaperi, domate të thata, kripa piperi, tani ka ardhur momenti që të shtojmë kinoan. Kinoa. Ne po bëjmë edhe për stafin, për gjithë, për drekën këtu. Kështu që e hedhim të gjithë kinoan. Kinoan e kemi zgjedhur me ngjyrat larmishme. Ma jep mua kasin. Okay. Edhe qifshat e zjera. Por mund t'japim dhe mundësinë ato që kanë ose ato që harrojnë dhe thonë të nesër neve do bëjmë qifshra, por kanë harruar që të vendosin qifshat në ujin ato përpara. Kush është zgjidhja? Shkojmë te dyqanin e Ranci, e blejmë të gatshme dhe keni një paketim të madh, një kuti të madh me qifshra të gatuar. Dhe mund t'i përdorni të bëni salat, të bëni një salsë humus, nuk shkon asnjëherë dëm, se qishat janë fantastik. Atëherë shtojmë piperin. Do thosha t'i bënim një salsë me vaj ulliri dhe lëng limoni dhe t'ja shtonim nga lart, apo do t'ja shtuam? Ose do t'ja shtojmë brenda, ose do ta bëjmë veç. Si thua, ta bëjmë veç. E kemi atë trazuesin aty. Okej, në rregull. Shumë i pastër është. Atëherë shtojmë vajin e ullirit. Po. Raporti vaj ullirit si, me... Si, po, se unë e bëj 1:2. 1:2 ose 1:3. 1:3. Atëherë, 1:3 bëhet për pjesën e salatrave. Po. Okej, okay? Pastaj për pjesën e... kur kemi sasirat më dhaja ose duam aciditetin më të lartë, po. Shtojmë 1:2, do më që të ndihet më shumë limoni. Atëherë. E shofim, sa më shumë vaj të hedhim këtë në kësaj, po, do më në ashtë më trash do të bëhet. Ishte edhe si, pa krip. Edhe pa krip, edhe pa krigon. Është fix fare. Edhe këtu e shtim kripën. Ja, kështu. Dhe të salcën e mbani dhe përdorni në salata tuaja, në të cilat përfshihet edhe salata jeshile. Nëse keni mundësinë, mund të shtojmë edhe pak lëng nga ky kaperi, sepse jep një aromë shumë të mirë, edhe i shihet shumë të mirë. Shëllira dhe u zbardh pak. Tani, e pe që u zbardh, e para kjo gjë, e dyta mund t'i shtojmë nëse na pëlqen dhe mustardh akoma më tepër, mund t'i shtojmë dhe pak mustardh, sepse pulën e kemi me mustardh, mund të më na bëjë një bashkim, një kombinim dhe më shumë të mirë. Tani, unë do marinoj salatën. Po, kemi gati dhe unë salcën e kam bërë gati, kam këtu 400 gram me fruta pylli, me 4 sheqer, 4 lukë sheqer muskovat, kam këtë sheqerin light muskovat, ndërsa ky është dark, është pak më i errët, është fantastik. Pasi u gatuan frutat e pyllit, janë manafera dhe boronica, i shtova një lugë me nisështë, të tretur në pak ujë. Dhe salca ka dalë fantastike dhe mund ta përdorni edhe me pak kos. Nuk e di se ka dalë nga krau jot, po. Shi, ja do shohim. Në fund do votoj stafin. Nuk e di. E mirë, a? E kam qarë për zotin. E ke qarë, më duhet marrë një tasë. Dhe të me ishte pak limon. Atëherë. Një gotë kinoa e gatuar, një gotë qishra të gatuar, 5-6 domate qërshi, 5-6 domate të thata, një kastravec, një qep e vogël, një gjokë spule, një lugë e vogël mustard për të marinuar mishin e pulës, me pak lëng limoni, piper të kuq, piper të zi vaj ulliri. E kemi skuqur pas e kemi marinuar mishin e pulës. Salata është gati, ka dalë fantastike, si që thot edhe Eri, dhe po ha, iku. Nuk është sot më për punë. Nga ana tjetër do të përgatisim një tip keku, të cilin ju edhe mund ta prisni në kubike dhe ta mbani, kek me thërime. Kam këtu tërshër, kam miell. Mund të përdorni dhe miell integral. Tani mund ta montoj këtë pjatën apo montoje pjatën të vazhdoj, domethënë? Po, po, po. Sa të bëj, kam këtu, mund të përdorni dhe miell integral. Mund të përdorni dhe miell të bardhë, çfarë të keni dëshirë. I bëjmë bashk miellin dhe do të shtoj edhe flurë pjekës. Bashk me to, do të shtoj edhe sheqerin muskovad dhe do të thërmoj pak me duar, do të bëj pak bashk miellin me tërshërën dhe me sheqerin muskovad. Ky është sheqer i errët, i gjeni që të dy llojet, në dyqanet në Ranzi, biles, ja, e kam këtu. Ky është edhe sheqeri edhe paketimi i errët që un kam përdorur për këtë recetën. Për recetën, por për
le të themi për mbushjen, për brumin, më falë, se mbushjen e kemi me reqerë. Ja, kështu du t'a bëjmë me duar, dhe du t'i shtojmë edhe gjalp, 120 gram gjalp. Pjatë shefi do nga bëshë? Ja, shifë të njëte. Atëherë, ja, kështu. Vendosim të këpjata. Po largoj pak të tasat, që të kemi ma apstirë. Dhe sheqerin gjalpin e freskët e gjeni në të gjitha frigoriferët në randu. E përdorim e martë të ngrirë. Atë qikoj, 120 duhet, po me sy besoj. Aqë është 120, ta fix e ke. E ke fix, peshoj. Atëherë, do t'a peshoj. Nuk ka, s'ka, do t'a peshoj është të eri. Peshoj dhe shifë. Ja, prit. Ama? Po pse thot 100 këtu ma? E, po s'punon ajo. Ja, s'punon, kjo si ka mundësi. Po nuk punon mirë ajo. Ja, po unë e marë për peshoj prapë. Shive, sa jo qësesh 200 gram? 213 tot, duhet të ishim 13, do edhe pak. Do edhe pak, shto edhe pak. Do edhe pak. Do edhe pak, një cep këtu, në jam bërë sytë peshore. Tani këtë pak pull për mbaj veç unë për pastaj. Ja edhe gjalpin që e gjeni në të gjitha dyqanet në randi. Ndërko, brumin, ups, të vendos pak peshore. Brumin do të apunoj me duar, po gjalpin e kam tëftot, do të apunoj pak me duar dhe do të bëj thërime. Ja, kështu. Të gjethet e finokut janë fantastike për këtë salat. Mi more. I mbaj, i përdor, sepse më pëlqejnë shumë. Ja, kështu. Dhe do të krijojmë thërime duke bashkuar gjalpin me pjesën tjetër të brumit. Duhet punuar me duar, sepse gjalpi bashkë me mjellin ka nevoj për ngrohtësinë e duarve, drejt? Pa tjetër, pa tjetër. Qenë ka e vërtet, qenë ka e drejt. Pa sepse temperatura e dorës fillon dhe e zbut pjesën e gjalpit. E gjalpit. Tani, pjata është gati. Shofim. Kemi dhe këtë salcën nga sipër. Edhe i hedhim pak salcë rreth e për qarë. Në kanë të puar të sepse kemi sasi... Po. Kjo është pjata e salatës pranverore. Ndërko, do të bëjmë... Kemi akoma punë, ndërri sa gjalpi të bëhet bashk me pjesën tjetër të tërshërës edhe të mjellit. Do më marrësh një tavë aty pas, këtë tavë me ndonë ti përkaq. Ja, këtë aty, të bardhen. Ja, këtë tjetëra. Në mirë, mos është e madhe ajo? Kjo është më e mire, në më e bukur. Më e bukur, thotë. Atëherë, do të vendosim një shtres të mirë poshtë. Ndërko, eri... Unë të ndimoj ty. Do marrë sprejnë aty. Po. Dhe me atë sprejnë do të lyesh tavat. Do të vjen këtë tavën e gjalpit. Kur përgatis një kekun, nuk ka nevoj që të vendos një asë letër pjekje, se kjo sprejnë është fantastikë. Edhe për sufletë është shumë i mirë. Po. Për tasat e sufleve. Dhe i gjeni në dyqanet në randzi. Po. Dhe shikoni që po thuaj se ngjeshet me duar. Po. Dhe kështu do të vendosim. Ti bëj atë dhe unë bëj një gjë. Qa do të bësh ti? Ja, ngjesh këtë. Ngjesh atë ti. Ngjesim. Akoma. Mirë bërë që e more këtë tavën. Sile dhe tjetër. Se kemi mjaftueshëm. Atëherë, për kekun me thërime. Për thërimet e tërshërës që jemi duke përgatitur tani, na duhen 170 gram miell, 120 gram tërshër, 120 gram sheqer muskovat, gjysëm luge plur pjekës, 120 gram gjalp, sheqerin e kam shkruajtur dy herë, 120 gram sheqer dhe një dorë stika që do të na duhet për t'ja shtuar nga lartë. Besoj edhe kaq. Unë prendez jo dhe tavën e vogël që mos ta marim gjitha të. Po. Kemi dhe për nesër dhe i ndryshojmë nëse mund nga mbetet baza, nesër e mund ndryshojmë shijet. Pa. Apo jo? Si e bëjmë nesër? Nesër si pas dëshirës tonë. Qa kemi për nesër? Ne veshojmë frigoriferin ose mund nga këtë mbetur nga një ditë më përpara diçka tjetër, një mbushje tjetër dhe... Dhe e kemi gati. E kemi gati, po. Do të shtojmë gjalpi, do të shkri dhe do të gatuhet
bashkë me miellin edhe me... Okej. Ke një spatula aty të kuqe. Me lugë është më moksho kjo. Edhe fillojmë. Pak e trash. Jo, shumë mirë, është perfekte. Nga miseshtja. Po. Fillojmë me hapim. Po. Gjitha ne. Furën e kemi ndezur. Nuk ta pjekim e 170 gradë për 20 minuta. Po, për 20 minuta. Gjithkohës, dhe mën, e shofim dhe ruajmë. Lava pak duart. Okej. Ti. Dhe. Këtë shtresin e kam qapë. Po, e ke qarë, e ke qarë. S'kam që të them, qëfar doja të merja unë, se qëfar doja më... Do të hedhim edhe? A, e di qëfar doja, ja. Do të gjeja pak mulli unë, ja, ku e ka mullin, për të mullirin, për të bluar stikat, në sil, stikat, ose tëre përdore ti, se unë kam bluaj të protëherë. Hurdra. Ndërko, brumit mund t'i shtonim edhe ca... edhe pak rusht të fat. Po, mund t'i shtosh. I vendosim thërimet nga lartë. Kjo është një pajisje shumë e mirë për këtë. Këthejmë këshu. Dhe... edhe ma si përë. Dhe bëhet bashke dhe tërshëra me mjelin dhe me stikat dhe do të kemi edhe arorin edhe frutat e pyllit, sigurisht me sheqerin që është shumë i shëndetshëm, me gjalpë dhe ju thash, nëse doni që t'i ulni pak kalori dhe të shtoni sasin e fibrave, mund t'a bëni pështo edhe pak mjel me gjalpë. Mund t'i shtoni, mund t'a përgatisni me sheqer, me mjel integral dhe jo me mjel të bardë, si që përgati ta unë. Dhe me thënë, mund t'a bëni si të keni dëshirë. Nërkoja, eri të pastrojmë pak edhe këtu. Pastrojmë edhe këtu. Edhe receta t'i kemi gati. Po, vetëm nga nga me du tavën, tavën e pjekim 170 gradë për 20 minuta dhe nëzjerim pas i ftofet mund ta përgatit. Presim edhe në kubik, në feta, si tip bareta energjike, i mbështjelim me qese, me cedet pelikula, por që qese telefoni. Po, telefoni. Dhe i ruajnë për 3-4 ditë, ka që jo më shumë është, edhe me vete në plajsh, me shemi dhe në stinë e verës. Dhe ne përfunduam këtu me receta tona. Eri, shumë faleminderit që ishte sot me mua. Të presërish që ishte të gatuajmë bashkë, ishte një kënaqësi. Kënaqësi shumë e madhe. Dhe këtu do të ndahemi nga këndi gatimit. Miru pafshim. Miru pafshim.